ku qeveria vjetër ikën dhe as nuk arrin dot ta shpjegoj pse ikën. Ne mund ta vazhdojmë seancën si asamblet zgjeruar të Majtës Bashkuar. Ata ikin sepse në këtë parlament dhe në anën e majtë të këtij parlamenti nuk ka asnjë person me rekorde kriminale. Ata ikin sepse ligji më ekstrem, unikal në planet, i kaluar edhe me bekimin ton, për të ashtu quajturin dekriminalizim të parlamentit dhe të politikës, nuk arrin dot të zbuloj asgjë. Dhe edhe gjithë ajo seancë absurde, 48 orë marrëzi, negociata, të mbyllura 6 herë dhe të rihapura 6 herë për ta çuar në ekstrem një formular qesharak, ishte shpreha e dëshpërimit për faktin se ata 19 kriminalët që do kapeshin nga ky proces ishin vetëm pjell e fantazisë së një propagande të shturur që prodhon çdo ditë fakte të rreme. Dhe ashtu siç nuk ka në këtë parlament personat inkriminuar, nuk ka as ndër të zgjedhurit e popullit në qeverisjen vendore personat inkriminuar. Ligjërisht. Pastaj, personat inkriminuar politikisht, ne jemi të gjithë këtu. Unë i pari dhe kryetari i kuvendit i dyti, e të gjithë me radhë kemi kryer të gjitha krimet që fantazia, po jo vetëm fantazia, po dhe eksperienca e Saliut mund të përmbledh në sulmet me libër shpije të kundërshtarit.